Ndërruar miq, vëllezër motra, selam aleikum dhe mirë se takohemi. Ja ku erdhi momenti të takohemi përsëri në këtë puntat të dytë, nëse mund ta quajmë, në ciklin e ri të emisioneve Ekuilibër. Do të flasim sot për disa ekuilibra të cilat janë mjaft të rëndësishme për të kuptuar në fe, sepse te kalimi i këtyre ekuilibrave, të cilat na mundson një ardhmëri të qëndrueshme dhe të shëndetshme, qoftë për komunitetin, qoftë për shoqërinë, po qoftë edhe në rrafshin individual dhe shpirtëror, pra te kalimi i tyre i çrregullon këto dhe na sill një të ardhme të zymt larg kuptimeve të drejta. Dhe për të kuptuar më mirë dhe më qartë dhe sa më afër, po themi, thelbit dhe larg përmbajtjeve jo reale, larg formave jo reale, do të jemi shoqërinë sot me hoxhën e nderuar Sabaudin Jashari. Selam aleikum mirë se vini. Aleikum selam wa rahmatullah, mirë se u gjeta. Shpesh flasim për praktika, për teknika, për, po themi, trajnime të caktuara, si duhet sillemi, si duhet të reagojmë, shprehje të caktuara, të cilat na mundsojnë një komunikim të qëndrueshëm. Po ndërkohë, në kohën ku jemi, shoqërinë ku jemi, shpesh kemi haruar se thelbi i komunikimit shpesh është zemra. Është trati ku ndërtojmë komunikimin e brendshëm, me të cilët pastaj komunikojmë dhe me botën e jashtme. Dhe prej adhurimeve të rëndësishme, adhurimet e zemrës. Imam Gazaliu thotë se një grimc prej punëve të zemrës mund të rëndojë sa një mal prej veprave apo adhurimeve, po themi të trupit. Si ta kuptojmë drejt adhurimin e zemrës, e cila shpesh e tejkalon adhurimin e gjymtyrëve. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fillojmë me Allahut më shërues më shpëlotit. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin ton Muhammedin alayhi salatu wassalam, familjen e tij, bashkëkohësit e tij dhe gjithë ata të cilët e pasuan dhe do të pasojnë deri në ditën e gjykimit. Allahu më ndosh urdhon thotë në Kur'an: "Wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa al-qulub." Dhe ai i cili madhron ato gjëra që i ka madhruar Zoti, kjo është treguesi i devotshmërisë së zemrave. Gjithashtu thotë pejgamberi alayhi salatu wassalam në një pjesë të një nga haditheve të tij më të shjuara: "At-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna, at-taqwa ha huna." Devotshmëria është këtu, devotshmëria është këtu, devotshmëria këtu dhe e bëri 3 herë me shenjë në zemër. Më vjen ndërmend një thënie Ibn Mesudit radhiyallahu ta'ala anhu ardahu, këtij shok bashkohës shumë të nderuar të pejgamberit alayhi salatu wassalam, i cili thotë: "Ma balagha Abu Bakr ma balagha bi kathrati salati wala bi kathrati siyam, walakin bi shay'in waqara fi qalbihi." Abu Bekri atë gradë të lartë që arriti tek Allahu mëndueshëm, dhe ne e dimë se kush ka qenë Abu Bekri. Abu Bekri ka qenë ai që pejgamberi sa më quajti as-Siddiq, ai që mbështeti me fjalë pejgamberin në atë moment kur të gjithë e përgënjeshtruan dhe e abandonuan ose e braktisën pejgamberin. Pra i dalluar për besnikëri dhe për sinqeritet. I dalluar për besnikëri dhe sinqeritet. Thotë Ibn Mesudi, këtë gradë të lartë nuk arriti me shumë namaz, edhe me shumë ibadet. Dhe nuk është se kishte për qëllim këtu që të paksoj vlerën e ibadetit, përkundërzi. Por do të na tërheqë vëmendjen tek një çështje shumë e rëndësishme. Thotë por arriti këtë gradë me diçka që zuri rrën thellë në zemrën e vet. Zuri rrën thellë në zemrën e vet. Po të shikojmë me fjalë, dietarët e muslimanë thonë: "Amalul qulub khairun min amalil jawarih." Punët e zemrave janë më të mira se sa punët e gjymtyrëve. Për çfarë arsye? Për arsye se po t'i kthemi një logjike të mënyrës se si funksionon imani. Imani është si vlerë, pra besimi, dhe si proces. Dhe është që ne, me sa më kujtohet, e kemi trajtuar edhe herë tjetër në këtë emision me fjalë, në emision tjetër të nderuar si puna e këtij. Imani ka 3 hallka, 3 stade. Është njohje, është bindje, është vepër. Bukur. Njohja realizohet mendje. Pas së pari vjen si koncept, vjen si analizë. Si njohje mbas të informacionit. Bukur, dhe kësaj ka kushtuar në sinë vet Kurani, Iqra, lexo. Pra lexo informacionin e saktë që të çon tek njohja e saktë. Mi po, nëse ti arrin njohjen, nuk do të thotë që je besimtar, duhet patjetër të kalosh tek bindja, e cila realizohet në zemër. Edhe këtu në bindje, kjo bindja këtu në zemër, është si puna e fabrikës, ku ky material i njohje fillon të përpunohet. Ti mund ta kesh lëndën e parë, po s'patë fabrikën që ta përpunojë, s'hyn punë. Dhe në bazë të përpunimit që ne i bëjmë të zemër, pra në bazë të këtij yakinit, të kësaj sigurisë, ajo merr fosë në gjymtyr. Sa kaq, do gjesh njerëz shumë të zgjuar, intelektual shumë të ndej, madje shejtani ishte më i zgjuar.
Po s'kishte punë mirë me zemrën. Pra informacionin vetvete informacionin nuk është një arritje e cila ai e njifte Allahun e Madhnushëm, madje ai shpreh vetë dhe ka shpreh Allahu Madhnushëm në Kur'an. U tha me fjalë udhëtojtarëve ditën e Bedrit. Unë di për Allahut atë çka ju nuk e dini, unë shoh atë çka nuk shihni. Bukur, ai ditë më tepër sa ç'dinin me fjalë vetë njerëzit. Por problemi është se ai kishte me zemrën. Bukur, që do të thotë, kjo njohje, nëse nuk ze ven ashtu siç duhet në zemër, nëse nuk përjetohet ashtu siç duhet në zemër, nëse nuk lëshon rranja ashtu siç duhet në zemër, bukur, nëse nuk le të themi nuk pastrohet, pra nuk le të themi nuk kultivohet ashtu e pastër, siç është me fjalë zemër, edhe gjymtyrët me fjalë nuk e reflektojnë ashtu siç duhet. Domethënë gjymtyrët nuk veprojnë mbas njohjes, gjymtyrët veprojnë mbas kujt? Të zemrës. Mbas të ndjenjave që kemi në zemër. Sa kaq kjo njohje duhet reflektojë patjetër në zemër, që pastaj edhe gjymtyrët me fjalë televizin. Po dhe njohja na duhet një njohje me zemër, sepse shpesh ka njohje plot skepticizëm, plot po themi dyshime. Njohja mund të jetë e qartë. Njohja mund të jetë e qartë. Në momentin që kemi skepticizëm dhe dyshim nuk kemi njohje. Jemi ose në përpjekje për njohje, ose me fjalë jemi në stadin e fodullokut, me fjalë duam me hedh dyshim në gjithçka. Kur themi për njohje kemi parasysh qartësinë atë çka ne kemi njohur, në subjektin apo në objektin e njohur. Bukur? Pra ne e njohim Allahun më. Shumë njerëz e njohin Zotin shumë mirë. Bukur. Problemi është se besojnë. A nuk e besojnë me fjalë. Sa kaq. Për shembull, momenti që njeriu bën hased apo smir, apo urren atë çka nuk duhet me urry. Bukur, e din logjikisht, racionalisht, njohja e tij bie në kundërshtim dhe e din me fjalë pozicionin e keq të vetes vetë. E din që nuk është aty ku duhet. Dhe e urren me fjalë, me logjikisht e urren këtë gjendje shpirtërore në cilën është. Megjithatë ai sillet në bazë të ndjenjave të tij, në kundërshtim me njohjen e tij. Për përfundim mirë se ndjenjat janë ato që udhëheqin. Ndjenjat janë ato që udhëheqin veprën. Sa kaq ky trinop domosdoshmë duhet plotësohet, përndryshe njeriu humb. Pse thot Allahu më në Kur'an, siç e kemi përmendur me fjalë më përpara, ghairil maghdubi alehim wala dhalin. Dhe mos na bëj për atyre të cilët ti u zemrove me ta, dhe ata që humbën. Të parët pse u zemrua Zoti me ta? Për shkak zemrës së tyre ishin njohës shumë të mirë. Pse Zoti është i zemruar me ta, i zemruar. Pse? I zemruar për arsye se ata e dinin të vërtetën, por zemrat e tyre me fjalë i bën që ta refuzojnë. Të dytët me zemër ishin mirë, po s'kishin njohjen. Edhe kjo është humbje në vetvetes, domethënë. Prandaj ky trinom duhet realizohet se s'bën. Mirë po, i kushtohet vëmendje e veçantë për arsye se gjymtyrët, gjuha, syt, veshët, kamët, durt veprojnë në sajt kujt? Të zemrës. Pasi e ka marrë informacionin nga duart. Prandaj me fjalë thon dietarët tonë, veçanërisht ulemat e teskijës, dietarët me fjalë e edukimit shpirtëror, gjymtyrët dhe shqisat janë ushtar të zemrës. Zemrën e kemi të mbushur me hajër, me mirësi, me dashuri, me dhimbësuri, me bujari, me fisnikëri, me dashamirësi, me forcë, me krenari, me vetvlerësim, me vetbesim, gjymtyrët reflektojnë. Nëse njeriu brenda vetes vet nuk ka vetbesim, burr, sado i zgjuar të jetë, pra ti ke njerëz shumë zgjuar, shumë të mençur, nuk kanë vetbesim ke vetja, dështojnë në përpjekje, tërhiqen. Pra gjymtyrët e tradhtojnë. Ke njerëz me fjalë shumë i zgjuar, pa njëkohësisht, burr është edhe çfarë? Ka vetbesim. Pa ka vetvlerësim, qëndron. Bukur, njeriu kur sillet si mendimadh, nuk sillet si mendimadh se nuk e din se mendimadhësia s'bën. Është dhe kompleksi i brendshëm që është kompleksi i brendshëm ai që e bën atë të sillet arroganti, e di që arroganca nuk bën. Bukur sepse natyrshmëria e tij, qenia e tij, bukur nuk e lën atë me i fjalë thotë që arroganca është e mirë, e din. A kupton? I ligu kur bën ligësi, nuk është se racionaliteti i tij e bën që ta bëj ligësinë. Jo, ai din që ligësia s'duhet bë, përndryshe, me fjalë do ta kishte pra, nuk do ishte më qef, si më thënë. Por ligësia që kanë zemër Zoti na ruaj e bën që të bën ligësi. Korrupsioni, pse bën njerëz korrupsion? Pse nuk e din sepse korrupsioni nuk bën? Përndryshe Zoti ishin fsheh. Por sepse i tradhton zemrën e tyre është ilmi. Ka dhe një fazë akoma më të vështirë për zemrën kur pastaj e kupton, po fillon dhe ta justifikojë dhe kjo pastaj me fjalë është ajo që quhet me fjalë, që quhet Zoti na ruaj me fjalë xehel apo ignorancë e dyfisht, ignorancë e përbërë. Dhe kjo është rreziku më i madh. Pa fillimisht e kupton, pastaj dhe këtu ra me fjalë, mund të mbush mendjen vetes që pjesë e kësaj ra me fjalë shejtani mallku. Se këtu e mundi zemra e tij. Ndryshe nga Ademi alayhis salam. E tradhtoi zemrën.
Logjika e di, logjika ishte, ai ishte I qartë që kjo urdhër nuk do e shkel. Zemra e tij e tradhtoi. Çfarë thot Allahu më në Kur'an? Wa lam najid lahu azma. Dhe ka Ademi nuk gjetën vendosmëri. Pa zemra e tradhtoi. Bukur, por kur I tha Allahu më në Adem, çfarë ishte kjo? O Zot më fal. Shejtani mallku, zemra, smundja e tij ishte kultivu kaq shumë saqë e tradhtoi dy fish dhe filloi të justifikoj pozicionin e vet. Në fund kësaj dua të them, sepse çështja është realisht shumë e rëndësishme. Një rëndësi e veçantë është kushtuar në Kur'an dhe Sunet çështjes së zemrës. Saqë në Kur'an në hadith na e paraqit pejgamberi alayhis salam, siç e tha Allahu më shumë Kur'an me fjalë, po e citu ajetin kuranor, a pejgamberi sallallahu alajhi wasallam çfarë thot? Në hadithin një nga 40 hadithet e Imam Newawiut, Imam Newawiu kur e ka zgjedh këtë hadith, e ka zgjedh me fjalë nga mira hadithe të tjera dhe e ka sjellë kjo buqet hadithie profetike. Buqet të fjalëve të arta të pejgamberit 40 na e ka zgjedhur me na thot çfarë thot pejgamberi istafti qalbak wa in aftaka an-nas wa aftak pyet zemrën tënde edhe nëse të japin fetva njerëzit. Pa shkoj çfarë poziti ka dhënë zemrës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I ka dhënë edhe pozitën e fetfaxhiut ose pozitën e miftyut për njeriu vet. Është ai etaloni matës. Ithmu ma haka fi nafsika, al-ithmu ma haka fi nafsika. Wa karihta an yatali alayhi an-nas. Mëkat është ajo që ka të ngacmon zemrën. Stali zemrën rahat. Edhe ti s'do që ta shohin njerëzit. Ta kshu zemra besimtarit. Edhe kshu zemra e besimtarit. E ndjen me një herë se më thon. Bukur ndjen. Madje edhe zemra e besimtarit e din me fjalë. E ndjen. Kur është pse? Sepse zemra njëkohësisht është edhe përfaqësuesi I natyrshmërisë. Do apo s'do? Është përfaqësuesi I natyrshmërisë. Po shikosh. Edhe sipas studimeve, kriminali sa më shumë zhytet në krim, aq më shumë do me dal për krimit. Sepse aq më shumë ndjen që është zhyt në errësirë, dhe aq më shumë I vjen diet siklet natyrshmëria e tij. Pavarësisht se është nxit zemra e tij, por prapë më vjen diet siklet. Bukur, si puna e njeriu që I është bllokuar me rrugët e frymarrjes, dhe sa më shumë bllokohen aq më shumë ai do me dalë. Ka nevojë që të marrë. Ka që të marrë ajër, sepse nuk e lën natyrshmëria e tij. Pra, duke pas parasysh se trupi I njeriu dhe gjymtyrët e tij dhe shqisat e tij, do të thonë vepra e tij, jeta e tij në aspektin konkret, janë ushtar të zemrës. Allahu më I ka kushtuar kaq vëmendje me këtë çështje së zemrës. Por themi profesor, çështjen e zemrës duket sikur shpesh gjunahet që I bëjmë ose gabimet që I bëjmë me gjymtyrët tona e kuptojmë ndoshta dhe pendojmë, po ka gjunahe dhe ka si thua bijem në gabime të zemrës që ndoshta edhe te kalojmë. Pra nuk po e kuptojmë se në zemrën tonë kemi haset, kemi inat, kemi urrëtie, kemi probleme me cilat duhet kujdesim. Mirë po, edhe adhurimet e zemrës janë të rëndësishme, ashtu siç cituam Imam Gazaliun. Ndërkohë një përjetim imi personal kur ka ndodhur që të shkoj në Qabe dhe dëshira çdo muslimani që të shkojë në Qabe, e kupton se dhe I lutet Zotit që të shkojë, t'ia mundsoj, mirë po ndoshta dua me vlerë që Zoti t'ia mundsoj të ketë një zemër të sinqertë, të pastër përpara se të shkojë në Qabe, sepse edhe në Qabe shef situata që ndoshta ka edhe pak kënaqësi dhe shpesh I them edhe shokët kur diskutojmë që më mirë ai që Zoti e ka mundsur të ketë zemër të pastër se ai I cili shkon qoftë në Mekë, ku është vendi më I shenjtë, mirë po zemra e tij akoma nuk është pastruar. Edhe pse Qabi është një vend ku zemra pastrohet absolutisht. Duhet kemi parasysh që të kujdesemi, si të duhet kemi parasysh. Si të ruajmë zemrën. Duhet kemi parasysh që një nga obligimet ose një nga objektivat madhor, edhe një nga objektivat madhor të vetë adhurimeve është me fjalë pastrimi I zemrës ose për të shprehur më saktë është me fjalë rrugë e ekuilibrit të zemrës. Është rrugë e ekuilibrit të zemrës. Shahadeti çfarë është vetvete? Kur themi ne la ilaha illallah Muhammed Rasulullah, nuk ka zot tjetër veç Allah dhe se Muhamedi është robi I dërguar. Do thotë që kjo zemra ime dhe qenia ime janë rob vetëm Zotit. Dhe kjo zemra ime duhet ta adhuroj vetëm një Zot dhe duhet ta dashuroj vetëm një Zot, duhet vetëm një Zot dhe duhet I bindet vetëm një Zoti. Dhe në këtë zemrën time ka vend vetëm për një Zot dhe ky është Allahu I manushëm. Pra në momentin që unë them me fjalë këtë lloj dëshmie, do të thotë që kam çliruar shpirtin tim. Do të thotë që shpirti tim me fjalë ja kam dhuruar vetëm Zotin. Në çfarë aspekt me fjalë? Që unë kam frikë vetëm Zotin, dua vetëm Zotin, I bindem vetëm Allahut, më shpresën e kam thënë me vetëm me të me fjalë, le të themi dashamirësinë me fjalë kam vetëm për hatër të tij ndaj robëve të tij, më thënë, mirë, më thënë, vetë besimi im buron vetëm nga besimi në të, krenaria ime buron nga krenaria e tij, më thënë, forca ime buron nga forca e tij, le të themi ajo
vrulli, vullneti për punë të mirë buron i motivuar vetëm nga ai, dhe kjo vetvete se më tharë është ai pastrimi i zemrës ose me ekuilibri i zemrës. Ky është qëllimi kryesor i fjalës la ilaha illallah, sepse dikush mund ta deklarojë fjalën la ilaha illallah, por nëse brenda vetes e ndjen veten me fjalë të robruar ndaj dikujt tjetër, dhe beson me fjalë se është dikush tjetër veç Allahut madh që bën dëm dhe dobi, dhe brenda vetes vet nuk ka fituar akoma atë forcën për t'u bindur Allahut madh në gjitha situatat, por ka frikë dhe ndaj robëve, dhe akoma nuk e beson me fjalë që gjithçka që ka të bëjë lidhje me shkuarën, me tashëm edhe me të ardhmen e tij, është vetëm caktimi i Zotit, sa kaq ky duhet të jetë komanduesi i tij në pozicionimet e tij në në pozicione të ndryshme të jetës. Kjo do të thotë me fjalë që s'ka përfituar nga fjala la ilaha illallah. Nuk është vetëm çështje dëshmie, deklarate. Nuk është vetëm çështje dëshmie. Ajo si në momentin që ne themi eshhedu, do të thotë që dëshmoj me zemër. Të dëshmoj dhe përjetoj dhe dhe deklaroj për shkak se unë kam këtu brenda. Përndryshe nuk quhet besimtar, quhet hipokrit. Namazi. Çfarë është vetëm namazi? Çfarë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Kush do me fol me Zotin, le të falë namaz. Momenti që robi është drejt kibles me ka Allahun mandushëm ball për ball. Bukur të Allahu mandushëm shive. Nuk shkput vëmendjen prej tij derisa ai shkput vëmendjen prej Zotit. Ç'aspekt? Po mirë, ti ajë namaz, ka mundësi që ti të shkputesh prej Zotit kur po, nëpërmjet kujt? Për zemra. Prandaj Allahu mandushëm me fjalë, çfarë thot? Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Janë të shpëtuar ata besimtarët të cilët namazin e tyre janë ne themi të përkushtuar. Përgjithësi termi përkushtim ka parasysh çfarë devocionin material, që janë korrekt, kujdes çfarë. Fatikisht përkushtimi, ky termi khushu që është përmend namaz nuk është kaq simplist. Është vështirë për të përkthyer në shqip. Shive, khushui është gjendje, nuk është fjalë, nuk është term, nuk është thjesht nocion, është gjendje. Nuk është qëndrim. Që do të thotë me fjalë është një gjendje mes teje dhe Zotit, bukur, kaq e përkryer, saqë asgjë tjetër në dynja nuk mund të ta shkëpusë me fjalë këtë lidhje mes teje dhe Zotit. Kjo është devotshmëria. Do të thotë kur të futesh ti në namaz, do të thotë që je me Zotin. Do të thotë që gjithçka rreth teje në këtë moment me fjalë mund ndërhyjë mes teje dhe Zotit. Kjo është khushui. Kjo është me fjalë përkushtimi në namaz. Është cilësuar namaz me khushun. Me khushu do të thotë me gjendje të veçantë mes teje dhe Zotit. Ai komunikim zemrës. Kjo është komunikim. Komunikim zemre, komunikim shpirti, komunikim mendje, komunikim gjendje. Qa tha Imam Ahmedi radiallahu anhu ardahu? Pa dikë duke fal namaz. Edhe një ditë duke lëviz dorën për të përzan mizën, le të themi. I tha no Imam, që çfarë përgjigje? Law khasha qalbuhu la khashat jawarihu. Qëse zemra e tij do të ishte në khushu, në përkushtim, do të ishin përkushtuar edhe gjymtyrët e tij. Pra ajo çka ne kushtojmë vëmendje fatikisht. Në aspektin aparencial, kamë duhet të jenë formë caktuar, duhet të jenë formë caktuar me qëndrimi drejt, rukuja do të më jefoj. Gjitha këto janë aspekte formale të namazit, të cilat fatikisht janë pasojë kujt? E kësaj këtu brenda. Që do të thotë, këtu tash e kalojmë tek ajo, një nga temat më të rëndësishme të kësaj linje, si më thon, që më thë, ajo çka më shumë ti duhet të kushtohet vëmendje në namaz, është çështja e khushuit. Sa gjendjes këtu brenda. Pjesë e cilës pastaj pasojë e cilës me kush janë? Edhe për kushtimin në gjymtyr. Ibn Umar radiallahu anhu arda kur shkonte për namaz, për të marrë abdes, më thon, zverdhej. Edhe nga frikë, nga trishtimi. Po ishte gjendje e veçantë, i thoni, po pse? Ç'a? Po shkoj të takoj me Zotin, është emocion. Shive, ç'a përjetimi. Që në momentin që merrte abdes, po shkoj të takoj me Zotin e gjithësisë. Zekati. Çfarë thot pejgamberi alayhi wasallam? Po shikosh dimensionin shpirtëror të zakatit është i jashtëzakonshëm. Khudh min amwalihim sadaqatan, tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Merr prej pasurive të tyre sadaka, pra një pjesë të përcaktuar, tutahhiruhum. Ti pastrosh wa tuzakkihim, pa ti pastrosh në aspektin material, në aspektin e sjelljes, bukur, ti lartësosh fizik. Wa tuzakkihim dhe këtë teskia me çka të bëj. Pra ti edukosh në aspektin shpirtëror. Po le themi ç'a edukimi shpirtëror dhe ç'a edukimi zemrë bën zakati. Në momentin që ti shkon dhe jep, kjo është një demonstrim real dhe i kaliti reale e shpirtit që kjo pasuri është e Zotit dhe nuk është e jotja. Sepse nefsi pa kjo është kalit. Nuk e lehtë. Kalit. Ç'a thot Allahu? "Wa yuqa shuha nafsihi", dhe ai me fjalë që i shpëton kujt shuha nafsihi, kooperacisë së shpirtit vet. Këta janë shpëtumit. Shuha nafsihi. Yeshuhahu, ai është treguesi. Shuha nafsihi. Ai që i shpëton kooperacisë së nefsit vet, të shpirtit vet, ai është i shpëtuemi. Do të thotë momenti që ti shkon dhe jep zakat,
Ti je fituar i kryesor para atij që merr. Pse? Sepse ti as parë me fjalë ke fut shpirtin tënd në shkollën e trajnimit real me fjalë të supremacisë, të dominancës me fjalë ndaj epshit të pasurisë. Dhe është nga epshet më të rrezikshme. Pra ti je kalit, pra ti je përfitues kryesor. Dhe sa më shumë e kalit veten e vet njeriu duke dhënë, aq më shumë me fjalë e forcon shpirtin e tij, dhe edhe e predominon shpirtin e tij ndaj kësaj dhunja, sepse predominanca fillon këtu. Dominanca fillon këtu. Kur njeriu me fjalë bëhet koprac? Kur ka frikë? Kur bëhet bujar? Kur beson? Kur zjerohet zemra. Kur zjerohet zemra, si më thënë dhe beson me fjalë që rrisku është ndër Zotit dhe unë do ta jap. Ka thënë Zoti do ta jap se Zoti është kompensuesi më i mirë. Shive, tek ajeti Kur'anit ku thotë Allahu në sura Bekare. Dhe unë realisht meditoj gjatë kjo ajeti Kur'anit, se kemi një përballje të çuditshme e shejtani ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shive, shejtani ju premton fukarallëk. Ku? Ju frikson me fukarallëk. Bukur. Dhe ju urdhëron për fahsha, për vepra të liga. Çfarë? Vithot. Për korrupsion, pse? Fukarallëk pas përballot ti, se ndryshe nuk e di, që me 4-5 mijë lekë. Po patjetër duhet të marrësh lekë nxënësve ti. Shfrytëzoje maksimalisht 7 marsin, se s'të vije më as më. Pse? Me 60000 lekë rrok më i do të thosh ti? Po zhvati nxënësit. Ti mësues matematike. Bukur. Po mos e hap lëndën e plot aty në orën e plot. Le të vinë ke shtëpia të marrin orë shtesë. Pse me 60000 lekë do të thosh ti? Bukur, ose ai zyrtari. Po vith se të ka randor. Duke e paraqit të ardhmen. Pra të zezë. Bukur. Kraun ti, pra, nëpërmjet frikës që i fut në zemër, e urdhëron që të bëj keq. Përballë kësaj, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Kurse Allahu manushëm ju premton prej tij falje. Bukur? Falje për çfarë? Për këto ngacmime djallëzore që ju bën shejtani, dhe në krahun tjetër ju premton furnizim të pafundëm. Gjitha këto kujt i drejtohen? Nëse janë të kultivuara këtu, janë të kultivuara në jetën e përditshme. Po e humbën betejën këtu, e ke humb. Siç thotë Ibn Qayyim el-Jauziyja për ta përmbyllur këtë pikë, an-nafsu allati bayna janbayk in qadirta 'alayha fa 'ala ghayriha aqdaru wa in ajizta 'anha fa 'an ghayriha a'jazu. Thotë ky nefsi që e ke në kraharorin tënd, nëse e ke dominuar atë, çka veç saj e ke akoma me të kollajt me e dominu. Është kollajt në shtrimi pastaj i gjymtyrëve dhe nëse e ke humb betejën me të tjerat me i fet do ta kesh akoma dhe më të vështirë. Përsa kjo është një çështje aq thelbësore se ne na mori gjithë pjesën e parë, edhe pse kishim menduar që do kalonim në pika të tjera, mirë po do na duhet që ta kontrollojmë zemrën në pjesën e dytë që të lëmë hapësirë edhe për pikat e tjera. Edhe pse kjo është kaq thelbësore, sa ndoshta e një pjesë e emisioni, por se një cikël i tërë nuk mjafton. Bëjmë një shkputje të shkurtër, rikthehemi pas pak. Dora miq, na ndiqni pas pak në pjesën e dytë. Rikthehemi në studio miq, bisedës tonë me hoxhën e nderuar Sabaudin Jashari dhe po flasim pikërisht për raportin mes zemrës dhe mendjes. Ndërkohë, hoxh, edhe çështja e leximit të Kuranit është një temë e cila mjaft rëndësi të trajtohet sot. Kemi radio Kurani, kemi aplikacione, kemi konkurse, kemi zëra mjaft të bukur, këndues melodios, me cilët kemi shumë dëshirë dhe nuk e di a qetësoj zemra apo mendja me to, mirë po në fakt a është Kurani vetëm a mund të reduktohet Kurani vetëm në aspektin e recitimit të bukur ose e memorizimit të tij sa më tepër, apo Kurani synon diçka tjetër. Pra, cili është qëllimi thelbësor i zbritjes së Kuranit dhe cili do të jetë, po themi, aspekti praktik i tij në jetën tonë? Së pari duhet pas parasysh se gjithçka që është në Kur'an dhe gjithçka që ka të bëjë me Kur'anin është e mrekullueshme. Por mrekullia e mrekullive është të dim të bëjmë dallimin mes asaj se përse ka ardhur Kurani, që është objektivi, synimi madhor, suprem i Kuranit, dhe me fjalë se çka është parësore dhe dytësore në marrëdhënie me Kuranin. Para se të futem në këtë temë, dua të pohoj faktin se në aktualitetin ku ne jetojmë, shumë çështje që nuk janë prej Kuranit konsiderohen Kur'an. Dhe shumë çështje që janë thelbësore Kur'ani nuk konsiderohen prej Kur'anit në aspektin praktik, pa në aspektin e vëmendjes. Pra nuk jetësohen ato çështje. Çka është nga e parë dhe çka është nga e dyta. Për shembull, ne sot kemi Kur'anin në çdo shtëpi, madje kemi në çdo makinë. Ne sot bëjmë konkurse për Kur'anin, e bëjmë hatme, e bëjmë mukabele,
pikturojmë Kuranin, e zbukurojmë Kuranin, e kujt di se çfarë, si më thënë, i kushtojmë një vëmendje të veçantë, si më thënë, kurseve të Kuranit, e gjitha kjo është mrekulli. Po gjitha këto janë jashtë Kuranit. Gjitha këto janë jashtë Kuranit. Këto janë mekanizma. Po shë lexim Kuranit ne e dim sa sevap ka. Një gërb me 10, me 70, me 100 pa infinit. Bukur, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ditën e Kiametit, hafizi i Kuranit do ta ketë pozitën e tij të lartë me fjalë deri ka ajeti i fundit. Për fjalë, i thot Allahu iqra wartaqi. Lexo dhe lartësohu me fjalë se pozita jote është tek ajeti i fundit që do të recitosh. Që kupton se edhe në aspektin sasior Kurani ka vlerë të madhe. Do me thënë, leximi i Kuranit dhe mësimi për ka vlerë të madhe. Por problemi është se në shumë raste ne qëndrojmë këtu. Faktikisht, po të meditojmë shumë pak. Do të shikojmë pse e gjithë kjo, vlera e madhe e leximit të Kuranit, vlera e madhe e mësimit përmes Kuranit, vlera e madhe me fjalë e promovimit të hafizave të Kuranit deri më radh, nuk është qëllim vetvete, është mjet. Që do thotë, po të shikosh se Allahu Madhnushëm i ka kushtuar rëndësi me fjalë një mjeti, do të thotë që qëllimi është shumë i madh. Allahu Madhnushëm i ka kushtuar rëndësi të madhe leximit të Kuranit dhe i ka dhënë sevap të madh leximit të Kuranit, jo për shkak të leximit të Kuranit, po për shkak të kujt? Për shkak me fjalë se objektivi i këtij Kurani dhe qëllimi për cilin ka zbritur është shumë i madh. Mirë, po duke pas parasysh se Kurani nuk përfitohet mësimi i tij dhe urdhri i tij dhe ndalesa e tij dhe udhëzimi i tij dhe qëllimi për cilin ka vetëm se nëpërmjet leximit, sa kaq leximi merr kaq vlerë. Çfarë thot Allahu në Kur'an? Elif lam mim dhalika alkitabu la rayba fi hudan. Hudan lil muttaqin. Elif lam mim, ky është një libër që nuk ka dyshim në të. Bukur, është udhëzim për kë? Për devotshmin. Do të thonë për ata që i kanë besuar me. Pra Kurani ka udhëzim. Inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru al-mu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. Ky Kur'an ka ardhur për të udhëzuar për tek ajo që është më e mira. Është udhëzim. Në kuptimin dimensional. Tabaraka alladhi nazala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamin nadhira. I lartë madhruar është Allahu gjithësisë, i cili e ka zbrit këtë furqan, ndarës mes mirës dhe të keqes, mbi robën e tij e ka zbrit. Robi i tij për çfarë? Për qenë paralajmërues për të gjithë botrat. Do të thonë Kurani ka paralajmërues, për çfarë paralajmërues? Ç'është e mirë, ç'është e keqe. Si realizohet qëllimi i ekzistencës në faqet e dheut? Çfarë marrëdhënie do të ketë njeriu me jetën dhe me vdekjen? Çfarë raporti do të ketë mes dynjas dhe ahiretit, mes mendjes, shpirtit dhe trupit, mes moralit dhe sjelljes dhe etikës? Ç'është e bukur dhe ç'është e shëmtuar, ç'është e drejtë dhe e pa drejtë, e vërtetë dhe pa vërtetë? Ç'a pozitë ka njeriu, pasuria e tij, nderi i tij, identiteti i tij, mendja e tij, le të themi karakteri dhe personaliteti i tij, familja ç'a peshë ka, muslimani ç'a qëndrimi duhet me mbajtë ai tij, jo muslimani ç'a raportesh duhet me pas me të, njeriu si qenie me fjalë, bima kafsha gjithësia, ç'a raporti unë, ç'a pozicioni kam gjithësi. Kurani në ka ardhur për të thënë që ti je në qendër të universit. Bukur, pra për këtë ka ardhur Kurani. Nuk ka ardhur Kurani thjesht për të lexuar. Pra ky është raporti që ndërtuan sahabët e pejgamberit alayhisalatu wasalam. Dhe çdo kush që është bërë sebe për të ngrit ky umet, këtë raport e ndërtuar me Kuranin. Pante Kurani kë metodologjinë hynore të plot, perfekte dhe të përsosur për të ngretë me fjalë sistemin madhor hynor dhe human njëkohësisht të vlerave në faqe dheut, jo vetëm për muslimanit, por për gjithë njerëzinë dhe brezat e parë dhe ata që edhe më mbrapa realizuan. Prandaj Islami mbas të këtij raporti ndërtoi një civilizim 13 shekuj në faqe dheut. Civilizimi më i gjatë dhe më i përsosur që ka ngretë në herë historinë në faqe dheut. Mbas këtij raporti, ata e lexonin Kuranin, po e lexonin për çfarë? Për ta punuar. Se të kutbi Zoti e mëshiroft thotë. Pse me i fjalë sahabët janë brezi rrallë? Dhe kjo është një pyetje shumë e rëndësishme. Thotë nuk janë brezi i rrallë me i fjalë, për arsye se ishin me pejgamberin alayhisalatu wasallam. Jo. Pejgamberi erdhi për gjithë umetin. Pavarësisht se i ra një brezi për pjesë me e pa fizikisht dhe tjerët se kanë pa. Po ne e shohim për ditë pejgamberin. Me syre ka qenë Abu Xhehli dhe njerëz tjerë. Ne e shohim për ditë pejgamberin, e shohim nëpërmjet kujt? Nëpërmjet modelit të tij të trupzuar në Kur'an dhe në Sunet. E shohim nëpërmjet sunetit dhe traditës që kanë. Edhe ne e shohim. Por dallimi mes tyre dhe ne është në tre gjona. Gjë e parë thotë, ata thotë, kur futeshin në Islam, kur vinin ke pragu i derës së Islamit, rrobat e xhahilijës me fej zhvishin gjithat dhe vishin rrobën e Islamit. E dyta, e shifshin Kur'anin burimin absolut të vërtetës, duke besu thellë dhe praktikisht, dhe jo verbërisht, po thellë, duke besu thellë në mënyrë të vetëdijshme, që Kur'ani me fjalë
ka brenda vërtetën absolute të plot për gjithçka. Jo, si ne sot që presim ta vërtetojë shkenca një të kërnor, pastaj të themi ashtu vërtetë po jo. Ata e kishin kuptuar këtë gjë. Prandaj s'kishin nevojë me fjalë. Po mirë, do të thotë dikush, po mirë në atë kohë s'ka pas burime të tjera, s'është vërtet. Ishin dy civilizime të mëdha, ishin Bizantët dhe ishin persët që kishin ngritur një civilizim mbazë të kujt? Të disa le të themi të disa koncepteve që kishin përgjithësinë për Zotin, për njeriu, kishin ngritur sistemin e vet ata. Pra kishin me fjalë referenca njerëzit në atë kohë, kishin muslimanë referenca të tjera, por e morën vetëm Kur'an. Pse? Sepse e kuptuan shumë dhe besuan thellë se Kur'ani ishte vërtet absolute dhe atje e merrnin. E treta, nuk e lexonin Kur'anin thjesht për dije. Dhe kjo është ndryshimi i madh mes brezit parë dhe brezit tashishëm. Në shumë raste nxënësit e dijes, mbas edhe unë mund të jem për aty. Ne lexojmë Kur'anin, lexojmë tefsirin ku e di se çfarë. Sa shumë dije kemi. E kam lexuar edhe këtë tefsir. E kam lexuar edhe atë libër. E kam lexuar edhe këtë në këtë fushë të tjerë radh. Kemi bibliotekat me fe sa kreç shtëpia. Po shikosh sahabët s'kan pas biblioteka. Nuk kanë pas biblioteka. Por e lexonin Kur'anin pse? Jo për dije, jo për informacion. Për çfarë? Për ta punuar. Sa kaq për shembull në Khattabi surën Bekare 8 vjet e mësoi, për 8 vjet. Si është e mundur? Sepse shqetësimi ishte çfarë? Unë do më hedh një hap. Çfarë thot Kurani? Ata. Pra e lexoni Kur'anin për ta punuar. Dhe merrni nga Kur'ani ai sa u hytën punë. Pra ata e dinin që në ardh duke punu. Dhe shati i tyre për të prashit apo për të punu, pllugu i tyre kush ishte? Ishte Kurani. Ai pllugu i tyre për ta liruar këtë tokë ishte Kurani. Pra nuk e lexoni për dije ose për intelektuallëk, për thënë që un kam dije. Për shit tangërllik me vetë se sa informacion kam etj më radh. Bukur apo lodhemi me fjalë shumë kohë për ta perifrazuar diçka që e kemi lexuar na ka pëlqyer shumë, edhe nuk lam rast pa e perifrazuar për të thënë se sa koncept bukur di un. Nuk e bënin këtë gjë sahabët e pejgamberit alayhis salam. Këto të regjona thotë i bën ata me fjalë të brezi dalum. Dhe jo fakti që jeton me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, me pejgamberin. Dhe thotë se të kulbi Zoti më shroft, edhe në ato raste kur ka ra civilizimi islam, ka ra për shkak të mungesës se këtyne tre cilësive. Edhe kur është ngrit për shkak të kristalizimit të këtyne tre cilësive. Pra për këtë ka Kurani. Bukur, pa ne vëmendje jonë si musliman, nuk kërkohet me i fjalë që ne të paksojmë vëmendjen ndaj leximit, ndaj konkurse, absolutisht jo. Bukur, ndaj kurse të Kur'anit. Përkundrazi, duhet të kushtojmë vëmendje të madhe. Por për shku diku më tutje. Ti kuptojmë si mjete. Bukur, që ne ta përdorim këtë që njerëzit të zhysim ku tek qëllimi për cilin ka ardhur Kurani. Për çfarë? Për ta ndriçojmë mendjen tonë, shpirtin tonë, jetën tonë, rashmin individual, familjar, shoqëror. Po ta udhëzojmë këtë njerëzim me fjalë tek sistemi i vlerave se po shkatërrohet njerëzia, dum apo s'dum ne. Pa dashje të mbjellim pesimizëm si vendane, kupton? Por nëse ka ndaj të keqën faqe deut, kjo ekziston për shkak kujt? Për shkak se njerëzit janë larguar nga drita e Kuranit. Ndërkohë që ne e dimë shumë mirë që po të mos ishte ky Kur'an, vlerat në faqe deut do ishin shkatruar. Dhe garantuesi i vetëm që ka mbetën faqe deut, që është garantuesi i vetëm i vlerave autentike, humane, njerëzore, pra hyjnore me fjalë, i vlerave të vërteta është ky Kur'an, sepse është libri i vetëm i ruajtur në faqe deut. I vetmi libër i ruajtur në faqe deut që i ruan këto vlerë është Kurani. Po të mos kishte ekzistuar Kurani, këto vlerë do kishin ekzistuar. Sepse ne sot i dim tendencat modernit edhe postmodernit, veçanërisht postmoderniste, janë për të çliruar nga çdo lloj vlere humane njerëzore. Devijim konceptin e lirisë, devijim konceptin e barazisë, devijim në aspektin e shijimit të jetës, devijim konceptin e familjes. Kanë humbur referencat. Kjo është problemi. Pse po ndodhin gjithë këto luftra? Pse për shembull Europa po vun me fjalë demokratikisht me fjalë në aspektin katastrofik? Demografia e Europës shkatërrohet. Nataliteti ullet. Ka filluar të prekët edhe populli shqiptar nga ky fenomen i rrezikshëm. Pse? Sepse familja, fëmia konsiderohet barë rand, konsiderohet telash, problem. Formu koncepte thelbësore për një shoqëri. Pikërisht, kjo është problemi. Ne për këtë duhet ta promovojmë Kur'anin. Jo për të thënë që ne i besojmë ti Kur'anit, ky është libri i vërtet. Shumica ligjëratave në shumë raste ky është libri i vërtet, argumente pse Kur'ani është i vërtet. Shumë mirë. Do ta kalojmë tash për të faktikisht me fjalë ne duhet të promovojmë faktin që Kur'ani është libri i vetëm i vërtet që ka ardhur faqe deut me fjalë që ne na bëj që të jetojmë si njerëz, ta shijojmë edhe dynjan edhe ahiretin, dhe është i vetmi libër që na tregon se kush jemi. Dhe për ta kuptuar këtë profesor, gjithmonë na vlen shembulli i profetit alayhis salam. Absolutisht. Modeli i përjetshëm. Edhe diskutimet, po ndoshta vetë debatet dhe polemikat, po themi sillen rreth
modelit ose kuptimit të drejtë të Profetit sallallahu alajhi wasallam. Pra shpesh ka një qasje ajo e cila ne e quajmë në emisionin e kaluar, po themi qasje adoleshente, e cila kapet pas formës, pas asaj që është e dukshme, e cila është e madhe, e cila bën bujë, është imazh, dhe kategorisë tjetër e cila fokusohet tek thelbi dhe përmbajtja. Pra si të ruajmë te ekuilibër që edhe forma profetike të demonstrohet, por se mbi të gjitha thelbi, i cili është qëllimi me cilin Profeti sallallahu alajhi wasallam ka ndërtuar atë shembull. Thelbi i misionit profetik ekziston në një ajet. Janë me 10 ajete, një ajet na mjafton. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Shiko çajti. Tek sura Bakara. Allahu mandushëm dhe është edhe tek sura Ali Imran, shumë sura tjera. Laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Shive, laqad manna Allahu 'alal mu'minin. Allahu mandushëm i ka begatu muslimant. Dhe i ka fut në borxh. Ka fut në borxh. Tamam? Për të shprehë më thjesht. Idh ba'atha fihim rasulan minhum. Kur nga mesi i tyre për ta dërgoj një profet. Yatlu alehim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Kur tek ta dërgoj një profet që t'ua këndoj atyne ajetet e tij, që misioni i profetit, t'ua këndoj ajetet e Zotit. T'ua këndoj ajetet e Zotit. T'ua jap argumentet e Zotit. T'ua mësoj fjalën e Zotit. Pas para t'ua tregoj. Tamam, t'ua tregoj. Kjo fjalë e Zotit, kjo është fjala e Zotit. Bukur, po fjala e Zotit, shikoj sa thelbësore. Pastaj, nëpërmjet kësaj fjale ju zakihim, ti pastroj, ti edukoj. Ti edukoj. Shive? Ti edukoj, teskije. Wa yuallimuhum alkitaba wal hikma, dhe t'ua mësoj librin dhe urtësinë. Kush është urtësia këtu? Që shpjegon librin, që është sunneti. Sunneti e Profetit. Tamam? Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin, ndërkohë që ata para ti, këtij profeti kanë qenë humbje. Do të thotë, pse ka ky profet? Por ti shpëtu njerëzit nga humbja, nëpërmjet kujt? Nëpërmjet njohjes së vërtetës të librit të Zotit, nëpërmjet teskijes dhe edukimit me këtë libër. Pra e para është pastrimi, edukimi. E para është i bë ato të kuptojnë se ç'është e vërteta dhe ç'është e kota, humbja dhe drejtimi, dhe e dyta gjë ti edukoj, por të qenë me fjalë të aftë dhe meritues të mbartjes së kësaj të vërtetë tek kush, tek e gjithë njerëzia. Dhe na vjen ajeti tjetër kuranor ku thotë Allahu manushëm. Allahu manushëm ju ka bërë ju popull të mesëm ose popull të ekuilibruar. Kedhalika ja'alnakum ummatan wasata. Bukur, këtu është misioni tjetër i profetit, apo le të themi epitet i misionit të profetit. Wa kedhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas. Këtu e kemi bërë popull të ekuilibruar, ekuilibër. Të ekuilibruar në aspektin ekuilibër mes mendjes, shpirtit, modelit si këtu. Dhe moralit dhe sjelljes, ekuilibër në jetën sociale, familjare, shoqërore, ekuilibër në gjitha fushat e jetës. Pse? Që të jeni dëshmitar për gjithë njerëzinë. Pas mund të jesh dëshmitar për gjithë njerëzinë, por nuk je ekuilibruar. Por nuk je model me fjalë real në të gjitha fushat e jetës. Nuk mund të jesh model për njerëzinë. Nuk mund të jesh dëshmitar për njerëzinë. Ju o musliman, na thotë ajeti kuranor, nuk mund të jeni ummet i dëshmisë hynore ndaj njerëzish, do thotë jesh dëshmi hynore. Argument i Zotit që ja si praktikohet Islami dhe ja si udhëzohet njerëzia për tek Islami dhe ja se çka bën Islami faqet dheut. Jemi ne si musliman në aspektin në aktualitet model, kjo do të pyet. Do të më dhon përgjigje. Ata që ngritën civilizimin islam, a ishin absolutisht po. Absolutisht po. Ata ishin. Pra në ngritën civilizimin islam. Pra ne gjithë bota u drejtu det këtyne. Pse? Se ishin popull model i ekuilibruar në gjitha fushat e jetës. Pjesa e dytë, wa yakuna ar-rasulu alaykum shahida. Dhe që profeti të jetë dëshmitar për ju, i ekuilibruar. Dëshmitar i ekuilibruar. Tash le të kthehemi pak tek pjesa e dytë e kësaj çështje. Çka ishin çështjet që pejgamberi më shumë t'i u kushtonte vëmendje? E kjo është pyetja. Çështjeve të cilat pejgamberi u kushtonte më shumë vëmendje, rreth ishte lidhja me Zotin. Lidhja me Allahun e Madhëshëm. I tha Aisha, o pejgamberi i Zotit, u lodhe. Allah t'i ka falë gjithë gjunafet. Se fale pejgamberi dhe sa jenë dëshin kamët. E fela e kuno abden shëkura, atë mos jem rob falenderus. Ky ishte dimensioni kryesor. Ja ju e muzammil, kumil lejle illa qalila. O ti, imbuluar, ngriu falu gjithë natën veç se pak. Nisfahu aw inqus minhu qalila. Gjysmën apo më pak se gjysmë. E uzid alayhi apo më shumë. Warattil al-Qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nashiyata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Wa inna laka fi an-nahari sabhan tawila. Bukur pse? Sepse ne dhe këndoje Kur'anin me tërtil, që marrëdhënie me Zotin, marrëdhënie me librin. Bukur dy furnizime, dy burime madhore të energjisë.
ibadeti i Zotit dhe marrëdhënie me librin, pra furnizim shpirtëror dhe furnizim intelektual. Bukur? Pse? Sepse mbi supet e tua ne do të hedhim një thënie me bar të rand. Cila ishte thënia me bar të rand? Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Të kemi dërguar mëshirë për gjithë botë. Kjo ishte thelbi i misionit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Kjo ishte thelbi i misionit. Pra thelbi nuk ishte sa ngritja e modelit real në faqe dheut, model i cili ishte magnet për gjithë njerëzinë. Që si lete ma kujt argument me thonë, po nëse njohim hakun. Ja ku është haku? Çështja më e fjalë, ajo që ka shumë rëndësi në këtë çështje është që të kuptojmë mirë se çka i kushton të rëndësi pejgamberi alayhis salam. Rreth parë ishte lidhja me Zotin. E dyta gjë më i fjalë kuptimi sa më i thellë i këtij Kur'ani dhe kuptimi i synimit për cilin kishte ardhur. Bukur, prandaj më i fjalë dietarët tonë na thonë, gjonave duhet më u kushtuar rëndësi aq sa ku kushtuar rëndësi Kur'ani dhe Suneti i pejgamberit alayhis salam. Në shumë raste do gjesh një çështje e cila është përmend një herë ose dy herë në hadith. Në paraqitje shumë që feja e gjitha, fatikisht jo. Feja është diçka tjetër. Bukur, kemi çështje me fjalë, le të themi bosh në fe, dhe kemi çështje me fjalë, le të themi aksesor, plotësues fe, ndihmues. Bukur që i përket sjelljes personale, rrafshit individuale etj. Po synimi madhor me fjalë, çështja kryesore të cilës i ka kushtuar vëmendje Kur'ani dhe Suneti kush ka qenë? Rreth parë marrëdhënie me Zotin do të thotë ndërtimi i jetës në faqe dheut në përputhje me muradin e Zotit dhe me vullnetin e Tij, që kështu të fitojmë edhe dynjan edhe ahiretin. Por, nëse duam që e gjithë njerëzia ta përqafojë këtë model, duhet me ngrit modelin në faqe dheut. Prandaj misioni i pejgamberit sa kush ishte? Nëse ne duam me përmbledh me një epitet ose me një fjalë ose me një frazë, misioni i pejgamberit ishte edukues i brezit, çfarë? Mbartës i misionit të Zotit në faqe dheut deri në ditën e Kiametit. Prandaj pejgamberi sa në fund ditës ti çfarë bëni? Cila ishte arritja? Pse pejgamberi sa iku nga Mekka? Shkojnë Taif, e refuzuan. Mekka e refuzoi. Shkojnë Abisinia, e refuzuan. Bukur, në fund shkojnë Medinë. Se kërkota një djep për çfarë? Për të edukuar brezin. Mbartës të këtij misioni. Për ndërtuar shoqërinë, se në të fundit nuk do ishte që do ta mbartë shoqërinë çfarë? Model mbartës të këtij misioni. Prandaj ky brez që edukoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në më pak se 30 vjet çfarë bëri? Edhe Persia dhe Bizanti u drejtuan nga Islami. Për 30 vjet, më pak se 30 vjet. Bukur? Maksimum që me 30-40 vjet. Me fjalë e gjithë Persia dhe Bizanti u drejtuan me fjalë nga pejgamberi nga misioni i pejgamberit alayhis salam. Si e boni këtë? Ngriti modelin. Pra shumë i rëndësishëm modeli. Pse me fjalë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në krye të ushtrisë islame, këla Osama ibn Zeidin. Ndërkohë që në atë ushtri ishte kush? Ebu Bekri dhe Umeri. Ebu Bekri dhe Umeri ishte Osami, për të thënë çfarë? Stafeta u takon brezave tash. Kjo është brez që është gati për ta mbarë këtë mision me fjalë deri në ditën e Kiametit. Ndërkohë shpesh ekziston një diskutim dhe një polemik se a ka formë da ka përmbajtje në fenë islame ose më saktë dhe në traditën e Profetit selam. Pra, dikush mendon se forma dhe përmbajtja janë të integruar me njëra tjetrën dhe nuk ka një ndarje mes tyre. Pra namazi është formë, por se është edhe përmbajtja në vetvete dhe nuk mund të bëjmë një ndarje kësaj natyre. Realisht, a ka ndarje, a ka thosh le hapësirë tradita profetike për të parë gjërat midis thelbit dhe formës tyre? Një pa duhet kemi parasysh me fjalë që kjo ndarje thelbe dhe formë është ndarje le të themi e natyrshme. Është ndarje e natyrshme. Bukur, njeriu jeton edhe pa një gisht. Madje jeton edhe pa një dorë. Prap njeri është. Madje jeton edhe pa gjymtyrët. Prap njeri është. Madje jeton duke qenë paralizuar komplet. Prap njeri është. Njeri ngelet, se më thënë. Dhe ne mund ta ngushtojmë çështjen e formës edhe përmbajtjes, ti mjaftoi fakt, një fakt. Sa përqind të fesë praktike ka pas mundësi me praktiku gruaja e faraonit? Sa përqind? Ka qenë gruaja e faraonit. Megjithatë është nga 4 zonjat e xhenetit. Si është e mundur? Bukur, këtu ka formë të përmbajtje. Ka thelb. Pa nuk thot Allahu më në Kur'an e ja'altum siqayat al-hajj wa imarat al-masjid al-haram kama amara billahi wa la ta'lamu. A e keni bërë ju, thot, e barazut dhënien ujë haxhillarëve dhe mbulimin e Qabës edhe çelsin e hapin në mbylljen e derës Qabës, si punë atyre që besuan rrugë Zotit, besuan dhe bën xhihad rrugë Zotit dhe bën hijret etj. Dhe vdiqën në Allahun shumë se të parë. Po vetë brenda namazit ke thelb, pa ke përmbajtje, ke edhe formë. Si më fal. Qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Janë të shpëtuar ata muslimanë të cilët në namazet tyre janë
Ka shumë. Pra jo vetëm janë namaz, por se janë të devotshëm. Do të thotë çfarë me? Çfarë thot pejgamberi alayhis salam? Thot ka prej njerëzve që nuk përfitojnë për namazet e tyre përveç se një ditën. Një nëntën, një tetën, deri ke gjysma. Ka për atyre që u mbështillet si zhubra vitme, si copë edhe u hidhet për fytyrë, ose u hidhet për muri. Ajo ka qenë namaz fatikisht. Në një formë atë formalisht ka qenë namaz. Ai formalisht ka qenë namaz. Por sa ndryshim me sa qielli e toka, pse? Se ky është me namaz këtu brenda. Kjo nuk do të thotë që ne të neglizhojmë formën. Por nuk do të thotë asnjëherë të përzim mes formës edhe thelbit dhe përmbajtjes. Shive, një nga damat më të mëdha që i bëhet fesë, edhe në rrafshin individual, po edhe në rrafshin e prezantimit me të tjerët, është kjo përzierje dhe ky lloj barazimi, zot na ruaj, ky lloj mishërimi mes formës edhe përmbajtjes. Islami ka të mishëruar me formën dhe përmbajtjen. Po i ka dhe të qarta. Por i ka dhe të qarta. Do të thotë me fjalë që nëse ne duhet të kemi një formë sa më ndikuese dhe sa më të saktë, bukur dhe sa më graduale, duhet të kemi në fjalë një thelb të qartë. Nëse duhet të kemi namaz të pranuar, duhet të kemi një khushu në namaz. Nëse duhet të kemi ne me fjalë një zakat pranuar, duhet të kemi niyet. Po të mjafto faqe ato pejgamberi, innamal a'malu binniyat. Punët janë sipas niyetit. Pra ne ka thënë dietarët ton, a'malul qulub khairun min a'malil jawarih. Punët e zemrave janë më të mirë se punët e gjymtyrëve. Kjo nuk do të thotë me i neglizhu, po për të na thënë çfarë? Parsore është puna e zemrave. Do të thotë me rregulloz zemrën tënde, të rregullosh me gjymtyrët e tuaja. Siç nuk pranon Islami krahun tjetër, rri me zemrën ti s'ka problem se u hinak gjymtyrëve. Jo. Por me fjalë, vendosja e këtij lloji prioriteti na ndihmon shumë, si më thënë, në mënyrën se si e ndërtojmë fen tonë në rrafshin individual, familjar edhe shoqëror, por na ndihmon shumë me vendos edhe prioritetet në aspektin e prezantimit të fesë tek tjerët. Pse pejgamberi sa kur i çoi emisarin e tij me fjalë në Najran, i tha innaka latati qauman ahla kitab. Ti do të shkosh tek një popull që janë i thart librit. Prandaj le të jetë fjala e parë tek e cila fton kush? La ilaha illallah. Pra veçoj disa prioritete. Thelbi la ilaha illallah. Tamam, fela. Nga niset, nga thelbi. Ai tjetri i tha pejgamberi sa në beduini. Çka më ka urdhëruar Zoti? Tha 1 2 3 4, se 4 shtylla kishin zbrit deri atëherë. Ka këto thënë. Vetëm nëse do më shto më tepër. Tha vallahi, tha as nuk i shtoj, as nuk i paksoj. Hiku. Cilat ishin shahadeti, namazi, zakati dhe agjërimi, apo haxhi dhe agjërimi akoma si ishte bove, sipas i transmetimi. Tha pejgamberi sa laqad aflaha in sadaq. Ka shpëtu, tha, nëse e mban fjalën. Nëse i përmbahet, sepse këto janë thelbësore. Këto janë thelbësore. Këto janë bazat. Profesor, zoti shpëleft, minutat nuk janë të mjaftueshme për tema të tilla, mirë po duhet t'i përmbajmë edhe formën në këtë rast. Absolutisht. Janë disa minuta të kufizuara. Zoti shpëleft. Edhe ju inshallah. Faleminderit. Për miq, folëm sot për diskutimin midis thelbit dhe formës, midis përmbajtjes dhe asaj çka është imazh dhe dukshme, asaj që e shohim si jashtë, mirë po profesori vuri thelbin tek pjesa e zemrës, tek adhurimet tek zemrës, por se edhe tek po themi gjunahet ose po themi gabimet e zemrës. Të kujdesemi për zemrën tonë si thelbi dhe shtati kryesor ku zëvend besimi jon dhe më pas sillet tona të reflektohen nga një zemër e sinqertë dhe e shëndetshme. Zoti shpëlef që na ndoqët dhe mirë takoheshim. Selam aleikum.